Trupi bën një zhurmë të madhe dhe pasi njeriu ka vdekur. Me qindra njerëz e vdesin çdo ditë për shkak të shkrimit të pakuptueshëm të mjekëve nëpër receta. Sipas një studimi në 2006, emrat e ilaçeve të shkruara shkurtimisht nga mjekët kanë çuar në vdekjen apo lëndimin e shumë pacientëve. Pas vdekjes, ngjyra e syve ndryshon. Është absolutisht e mundur të vdesësh nga overdoza e ujit. Në 2007, një grua piu 6 litra ujë në 3 orë dhe vdiqi disa orë më vonë. Hidratimi i tepërt është bërë gjithashtu shkak për vdekjen e shumë atletëve. Disa njerëz vuajnë nga një sindrom e vërtet që i bën të besojnë se kanë vdekur ose që s'kanë ekzistuar kurrë. Thonë se flokët e njeriu vazhdojnë të rriten edhe pas vdekjes.